Jemi rikthyerësisht në studio së bashku dhe do të flasim për zemrën, që është organi më i rëndësishëm në organizmin ton dhe në një farë formë jep jetë të gjithë qenies. Është rëndësishme që të dimë se si të kujdesemi, të njohim sëmundjet që prekin zemrën, qoftë edhe të parandalojmë ato. Prandaj sot në studio jemi me mjekën kardiologe Manjola Liko. Mirëse erdha. Mirëse u gjeta. Është kënaqësi të të kemi në studio dhe të flasim për një tematikë që është e prekshme për të gjithë ata që edhe na ndjekin nga ekrani. Por le të njemi fillimisht qoftë edhe me një përshkrim të përgjithshëm, çfarë janë sëmundjet e zemrës, si mund të vuajë zemra ose cilat janë edhe shkaktarët kryesor. Në këtë term, sëmundjet e zemrës hyn njësër diagnozash kardiake, të cilat vinë si rezultat i vuajtjes së vetë enëve që ushqejnë zemrën me gjak, siç janë enët koronare, që janë përgjegjëse për sëmundjen ishemike apo infarktin miokardit, sëmundjet e tjera që lidhen me vetë muskulin e zemrës, si kardiomiopatit apo insuficiencia kardiake, por edhe sëmundjet të valvulave. Po ajo që është më e rëndësishme për të thënë është fakti se pavarësisht llojit të diagnozës, sëmundjet e zemrës marrin një peshë të rëndësishme për vetë faktin se shoqërohen me një mortalitet të lartë dhe me një invaliditet të lartë të pacientëve tanë. Cilat mund të jenë disa nga sinjalet e para që na jep zemra në momentin që ka një sëmundje? Sigurisht që sinjale ka, vetë organizmi në çfarë do lloj sëmundje, në rast se ka një vuajtje të brendshme, jep sinjalet e veta, të cilat nuk duhen neglizhuar. Një nga ankesat kryesore të pacientëve tanë që detyrohen për të ardhur për konsulta mjekësore është dhimbja e gjoksit. Dhimbja kardiake, të cilat janë tipike, janë dhimbje retrosternale, pra pas drasës së krahorit, që shpesh e shoqërohen me mpirje të krahut të majt, me mbajtje të frymës, me aritmi, por shumë herë pacientët të cilët janë të moshës të tretë ose ata që vuajnë me diabet kanë një dhimbje gjoksi jo shumë tipike, që mund ta ndjejnë si një dhimbje e cila është nuk ka ndonjë diskomforti, një gjendje jo shumë e këndshme, apo si një kputje e thellë që detyron që të mos bëjnë aktivitetin e tyre të përditshëm. Sigurisht që jo çdo dhimbje e gjoksi është dhimbje kardiake, është detyrë mjekëve pastaj për të profilizuar nëse ky pacient ose ky individ që ndjen një shqetësim duhet bëjë një vizitë të mirëfillt kardiologjike apo thjesht një bilanc të ekzaminimeve rutinë të tij. Për cili është momenti i duhur kur duhet të drejtohemi tek mjeku? Sigurisht nëse kjo është një dhimbje tipike, që është një dhimbje me të gjitha karakterat, karakteristikat që unë përmenda më sipër, patjetër që askush nuk duhet të neglizhojë, sidomos rastet kur kjo dhimbje i detyron që të ndalojnë aktivitetin e përditshme. Pra një dhimbje e cila fillon në një sforcë fizike dhe pacienti duhet të ndalojë për shkak të saj. Si mund të bëjmë një lloj diference ose si të dallojmë më qartë arrestin kardiak edhe aritmin, sepse ndonjëherë më duket sikur dhe ngatrojnë. Në fakt arresti kardiak është një emergjencë mjekësore. Domethënë arresti kardiak, domethënë ndalimi i punës së zemrës. Në këtë moment nuk kemi më çfarë të dallojmë. Pacienti ka një simptomat e para. Në simptomat sigurisht kur është duke u zhvilluar një infarkt miokardi, dhimbja e gjoksit është një dhimbje tepër e fortë, një dhimbje e cila as kërkush nuk e neglizhon dot, se është një dhimbje që ka një karakter tepër të fortë dhe pacientët e përshuajnë me një grushtë që e vendosin në pjesën e krahorit, që i detyron patjetër që të kërkojnë një konsultë mjekësore. Ndërsa aritmit përgjithsisht ndihen në kuadrin e një gjendje ankthi, duke sikur tronditet e gjithë organizmi, sepse shpesh aritmit shoqërohet me një frekuencë shumë të lartë dhe një gjendje ankthi dhe kputje trupore, sepse dhe presioni i gjakut kur frekuencat kardiake rriten bie dhe mund të shoqërohet edhe me gjendje të fikti. Janë moshat e reja të prekura të rinj të vuajnë nga problemet me zemrën? Do të thosha që në vitet e fundit kemi një shtim të rasteve të moshave të reja që mund të kenë bërë dhe infarkt miokardi, por edhe vdekje të papritura. Janë të riskuar për vetë faktin se jeta e sotshme është një jetë e mbushur plot me stres, me një mos aktivitet të mirë nga ana e fizikut, plus edhe ushqimet jo shumë të kontrolluara shpeshherë për hir të punës, të nxitimit, të gjithëve na ndodh që të hajmë ushqime jo shumë të kontrolluara që janë më tepër në drejtimin e yndyrave, kriprave sesa ushqime fibra me perime zarzavate. Pra ndikon edhe stili i jetesës, duke shfaqur edhe probleme të ndryshme, qoftë edhe aktiviteti sportiv. Është i domosdoshëm në varësitë të moshës. Është i domosdoshëm për një jetë të shëndetshme, një ushqyerje e kontrolluar, në drejtimin e ushqimeve pa krip, pa yndyrë dhe një aktivitet i përditshëm fizik që një orë e gjysmë në mos një vrap i lehtë ose një ecje të gjithë njerëzit mund ta kryejnë. Janë të domosdoshme sidomos në ato raste që mund të kenë patur edhe problemet më pashme me zemrën?
Sigurisht që një individ i cili ka konsumuar një vizitë mjekësore merr të gjitha këshillat e nevojshme dhe për sa i përket ushqyerjes dhe për sa i përket aktivitetit fizik, por do thosha që çdo njeri i shëndosh, çdo individ që ndihet vërtet i shëndosh dhe nuk ka pasur asnjë ankesë, është mirë që të mbajë një jetë kontrolluar për sa i përket ushqimit që konsumon dhe aktivitetit fizik ditor. Por edhe nga ana tjetër, konsumimi sa më i pakët i alkoolit ose fare, duhani, gjithashtu rënja e peshës trupore, pacientët e cilë, njerëzit që janë obez, të gjitha këto ndikojnë për një shëndet më të mirë kardiovaskular. Normalisht përpos faktorëve të jashtëm ndikuar edhe nga gjitha këto arsye që më dhe, nga stili i pakujdesshëm i jetesës ose mungesa e aktivitetit sportiv, mundet të jenë edhe të trashëguara sëmundjet e zemrës. Po, ka të gjithë shkaktarët që neve listuam janë shkaktarë të modifikueshëm apo të pamodifikueshëm. Për sa i përket stilit të jetesës, hynte shkaktarët se cilët neve mund t'i modifikojmë, domethënë të gjithë neve mund bëjmë diçka për shëndetin tonë. Ndërsa tek pjesa gjenetike aty nuk ndërhyjmë dot. Domethënë një individ që ka në familjen e tij prindër që kanë kaluar infarkt miokardi në moshë të re sidomos, sepse në një farë moshe, mosha është faktor rreziku për sëmundjet e zemrës, mosha shumë të mëdha, mbi 75 vjeç, nuk është më faktori gjenetik që mund të themi që prindin e kemi pasur probleme kardiake. Që mund të keni vdekje në një moshë të re në familje, në kushurinjt ose në të njohurit e tyre, në gjakun e tyre, është mirë që të jenë më të vëmendshëm me kujdesin e tyre. Dhe përveç stilit të jetesës, përveç faktit që nëse do të gjejnë, do të ndjejnë diçka në trupin e tyre të konsultohen, ata duhet të bëjnë edhe një kontroll rutinë të bilancit biokimik për të parë nivelin e yndyrës në gjak, që luan një rol të rëndësishëm në bllokimin, në formimin e pllakave aterosklerotike, për të parë nivelin e sheqerit, për kontrolluar presionin arterial, që të gjitha këto janë faktor rreziku për sëmundjet e zemrës dhe sa më të shumtë ata në organizëm, aq më i lartë është probabiliteti që ky pacient të zhvillojë probleme kardiake dhe të zhvillojë edhe në moshë të re, duke qenë se ka edhe faktorin gjenetik në mes. Nëse ndalemi pak tek grup mosha, cilat janë ato që janë më të prekura nga sëmundjet e zemrës, ndoshta që duhet të jenë edhe më të vëmendshme dhe të bëjnë kujdes që në shenjat e para? Grup mosha që është më e prekur është gjithmonë grup mosha më e madhe, mbi 50 vjet. Të thash që kohët e fundit ka një rënje të moshës. Ka një rënje të moshës, por e përgjithshme është që sa më e madhe mosha, aq më lartë është rreziku për të prekur nga zemra, aq më i madh duhet kujdesi. Po një rritje të numrit personave që janë të prekur, se okay, mosha ndoshta ka rënë pak. Sigurisht, jemi në një kohë të cilat sëmundjet e zemrës diagnostikohen më mirë për hir të së vërtetës. Dhe duke krahasuar me vitet më përpara, diagnoza më e hershme dhe zgjidhja më e hershme e problemeve bën që edhe statistikisht të rezultojnë më shumë probleme kardiake. Por realisht sëmundjet e zemrës janë sëmundje të cilat kanë një peshë të rëndësishme në sëmundshmërinë dhe shikohet që nga viti në vit ka një shtim të rasteve. Është vërtet që gratë janë më të predispozuara për të prekur nga sëmundjet e zemrës sa meshkujt? Jo, realisht gratë janë më të mbrojtura deri sa është mosha të cilën futen në menopauzë. Menopauza është ajo pjesë e jetës së gruas që mungon cikli menstrual, që përgjithsisht vjen mbas 46, 52, domethënë është shumë individuale. Po derisa një grua e ka ciklin menstrual të rregullt, ajo është e mbrojtur për shkak të hormoneve në organizmin e saj, pastaj barazohet me meshkujt në momentin që fillon menopauza. Por nëse flasim pak edhe për gratë shtatzëna, si duhet kujdesen ato për probleme që mund të kenë në lidhje me zemrën gjatë kësaj periudhe të jetës tyre? Tek shtatzanat, në qoftë se një shtatzan ka qenë e shëndetshme përpara, ajo që është shumë e rëndësishme është kontrollet rutinë që bëjmë tek analizat e gjakut. Shpeshherë shtatzanat shoqërohen me një frekuencë të lartë kardiake që vjen si rezultat e shtimit të volumit vaskular, normalisht mbajtjen e lëngjeve në organizëm që është normale nga shtatzania dhe ka një frekuencë kardiake më të lartë. Por ndonjëherë një pakujdesi e vogël tek bilanci biokimik, rënja e kuadrit të gjakut, anemia që është e pranishme dhe kjo në shtatzani i bën akoma dhe më të mundshme takikardit në këtë periudhë të gruas, por gjithashtu duhet parë edhe presioni arterial. Duhet mbajtur nën kontroll, plus edhe ushqyerja është shumë e rëndësishme në këtë periudhë. Nëse rikthehemi pak tek personat që mund të kenë patur një histori të mëparshme në shqetësimet me zemrën, çfarë lloj kujdesi të veçantë duhet të bëjnë?
Individet të cilët kanë pasur një kontakt me mjekun kardiolog, kanë marrë të gjitha këshillat e domosdoshme, kanë marrë një mjekim, përgjithsisht smundjet e zemrës janë smundje kronike, nuk janë smundje akute, dhe ajo që unë do të theksoja është fakti që duhet të bëjnë kontrole të rregullta mjekësore, pavarësisht se me mjekimin që kanë marrë, ndihen ok, janë mirë, nuk ndjejnë shqetësime. Ne rekomandojmë gjithmonë pacientët tanë kontrolet të paktën njërë në 6 muaj, ku hynë jo vetëm vizita mjekësore, por hynë edhe dhe gjithë bilanci biokimik që i rekomandohet. Ka periudha të veçanta të vitit që vetë mjeku rekomandon uljen e dozave të medikamenteve, por na ndodh shpesh që për hir të së vërtetës një pacient hipertonik ndihet mirë, mund t'i lërë i farë medikamentet, por kjo e rrezikon për të bërë një krizë hipertensive, për të bërë një shtrim në urgjencë. Do thosha që është më vëmendje duhet ketë takimi me mjekun në pacientët që janë kronik për të vlerësuar edhe një herë terapinë mjekësore që mund të ndryshojë nga vizita në vizitë. Dhe mos i besojnë shumë edhe ndryshimeve për mirë ose stabilizimin e një momenti aktual, sepse vjen si efekt edhe i përdorimit të medikamentit, po po ta ndërpresësh rikthehemi në gjendje të rrezikuar. Nëse është kronike, ka nevojë gjithmonë për kujdes dhe gjithmonë ndoshta për mjekim. Ka ndonjë lloj ndikimi me ndryshimin e kushteve atmosferike, le të themi për një shfaqje më të ose kuptim më të lehtë të simptomave për smundjet e zemrës? Periudha të ndryshme të vitit, domethënë ndryshimi i temperaturës së ambientit, pacientët tanë kanë simptoma të ndryshme. Në periudhën e vapës normalisht i gjithë sistemi kardiovaskular ka një zjerrim tenëve të gjakut, presioni arterial është më i ulët dhe shpeshherë neve ulim dozat e medikamenteve, sidomos medikamentet që janë shkarkues që njihen te pacientët tanë, janë ata që japin më shumë diuretik sepse diersinë dhe trupi humbet lëngje nga diersa. Por periudhat tani që është periudha më e ftohtë shoqërohet më shumë me vlerat e larta të presionit arterial, duke qenë se është një periudhë që ndoshta konsumohet më shumë edhe kripa. Kripa në ushqim e ngre tensionin, plus që enët e gjakut kanë më shumë vazokonstriksion në periudhën e dimrit. Ajo që merr më shumë kujdes është hipertensioni arterial që duhet kontrolluar te pacientët që vuajnë me të, sepse shënon shifra pak më të larta. Po sa i takon një lloj parandalimi ose qetësimit vetvetes në rastet që mund të ndodhemi në shtëpi, në kushtet e shtëpisë le të themi. Çfarë lloj kujdesi mund t'i ushtrojmë vetes në momentin që shohim që kemi një gjë që nuk shkon? Në qoftë se ka diçka emergjente, është një dhimbje e fortë krahërori, ajo nuk të lëko, domethënë që ti të marrësh masa në kushtet e shtëpia dhe të qetësosh veten. Pacientët që janë kardiak kanë një medikament të urgjencës që është nitroglicerina, e vendosin në gjuhë dhe ajo mund të qetësojë. Por e mira është që në këto kushte, në një dhimbje të fortë krahërore, një situatë emergjente, vetë pacienti e ndjen këtë gjë ose individi e ndjen që gjërat nuk janë mirë, është të lajmëroj dikët, lajmëroj urgjencën ose një mik, një njerëz që ta ndihmoj dhe të transportoj drejt emergjencës. Një fakti miokardit nuk zgjidhet në kushte ambulatore, as në shtëpi dhe as në ambulancë. Është zgjidhja në spital, hospitalizohet dhe bëhen ekzaminime invazive për të ndihmuar atë enën që vuan dhe për të dhënë jetë muskulit kardiak. Dhe orët e para janë orë më vendimtare se sa të rrim, të qetësohemi në shtëpi, qoftë me medikamente antiinflamatorë që ndodhen. Është mirë që të drejtohemi drejt emergjencës, qoftë është një dhimbje fort gjoksi. Ndërkohë në raste është një dhimbje e cila shfaqet në kushtet e shtëpisë duke lëvizur, duke bërë punët e përditshme që ndalon në momentin që qetësohet organizmi, pastaj ajo të lë kohë të bësh vizitat në shërbimin ambulator për të marrë mjekimet dhe ekzaminimet e domosdoshme. Pra asnjëherë mos thuash që mundesh t'i japësh zgjidhje vetëm pas problemeve që kanë të bëjnë me zemrën, e mirë është problemet kardiake tek mjeku. Nuk mund të zgjidhen vetë, fatkeqësisht. Sa i takon disa këshillave që mundesh të japësh në lidhje me qoftë edhe me grup moshë të ndryshme për të bërë edhe një përmbledhje dhe një përmbyllje të intervistës së bashku. Unë do të thosha që një këshill do vjen që për fëmijët, sepse është parë që formimi i pllakave aterosklerotike fillon realisht që herët tek moshat fëminore. Dhe gjatë viteve pastaj ajo është një problem që mund të shtohet dhe progresi i saj është mund të jetë një evolim shumë i shpejtë dhe një problem që mund të japi në rinin e individit. Kështu që në moshat e vogla duhet të nxiten për një ushqim të shëndetshëm dhe për praninë në një aktiviteti fizik ditor, sepse shpeshherë edhe duke folur me kolegët, me shoqërinë tonë, fëmijët luajnë me njëri tjetrin, por duhet një aktivitet ditor të paktën 1 orë
lëvizje dhe një ushqim sa më i shëndetshëm i drejtuar jo drejt yndyrave, jo drejt brumrave, sheqernave që fëmijët i kanë ai shumë qejf. Ne duhet pak më shumë punë. Pastaj për moshat e reja, do të thosha që janë shumë në kohë për të marrë shumë mirë me veten, aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm edhe ushqyerja. Ndërkohë, ata individ që kanë familjar të afërt me probleme kardiake ose një vdekje të papritur diku në fisin e tyre, sigurisht duhet jenë më vigjilent për t'u afruar, për të bërë një konsult mjekësore të miku specialist, për të bërë bilancin në biokimik të yndyrnave, të sheqerit në gjak, tër profilin biokimik që është i domosdoshëm dhe për t'u parë nëse ky individ ka një rrezik për të zhvilluar probleme kardiovaskulare. Mosha pastaj që është rritur, e cila vrapon përgjithsisht për të kapur punë nga më të ndryshmet, dhe thosha që dhe një ecje, një orë gjysëm, çdo ditë, çdo darkë, dhe me pak sforca mund të zgjidhe dhe një ushqim më i shëndetshëm, ndërkohë që patjetër duhet bërë një check-up, të paktën një herë në vit, të gjithë bilancit të analizave. Neve na ndodh që vjen individi ose individ po them se nuk është pacient akoma në momentin që s'ka një diagnozë kardiake, dhe në atë moment ai zbulon që vua nga diabeti, që ka yndyra të larta në gjak, ndërkohë që ato nuk kanë ndodhur brenda ditëve. Do të thonë ai vjen për një ankesë për timi gjoksit, ndërkohë që aty zbulon që paralelisht ka 2-3 sëmundje të tjera. Mund të ketë tension të lartë, kështu që moshat që janë të rritura normalisht duhet bën kontroll mjekësor, duhet bën check-upin patjetër. Ndërsa moshat e mëdhaja, për hir të vërtetës, dhimbjen e gjoksit, mosha e tretë ndjen më të lehtë se sa moshat që janë më të reja. Kështu që ata duhet të jenë në kontroll të mjekut patolog. Mjeku patolog pastaj diferencon ka një problem kardiak ose ka një rrezik kardiovaskular apo diku tjetër dhe orienton. Duhet të jenë më pranë mjekut. Sigurisht që aktiviteti fizik, ajo ecja mund ta bëj çdo mosh. Dhe një ushqim i shëndetshëm. Dhe në raste që mund të ndjenjë që ka një lloj dhimbje në zemër ose mund të ketë simptom, çdo i rritur duhet të drejtohet çdo i rritur, aq më tepër një mosh më e avancuar. Dhe duhet aktiviteti sportiv, pavarësisht shqetësimeve që mund të. Sporti do të ishte fjalë e madhe, por një lëvizje. Se në mosha të mëdhaja nuk mund ta vëmë duke palestër apo sa do që neve të jemi aktiv fizikisht. Por dhe lënia e duhanit, mos konsumimi tepërt i kafeve, alkoli, në fakt në kohën e sotme rinia një pjesë, sado që nuk e pranojnë kur vinë në vizita tona, ka një pjesë që konsumon edhe drogat. Të gjitha këto janë shkaqe për sëmundjet të zemrës, vese që duhen eliminuar. Normalisht është më mirë parandalimi se sa kurimi, është normalisht e nevojshme edhe një kontroll i vazhdueshëm edhe me mjekun, një konsult e her pas herë shmeletemi, ishte shumë kënaqësi të të kisha sot në studio. Kënaqësia ime. Ne do të ndjekim një material që lidhet sërish me fakt interesant që kanë bën me shqetësimet e zemrës, se si mundemi të kujdesim akoma dhe më tepër, marrim një informacion akoma dhe më të madhe, ndjekim.